e do të në mestrim vitit 2017. Zitem në konopin e Incisusit e Kyrsh me Ljubi. Unë e lartu për të avem një Incisim. Kontoret morën pjes, atë e maliti me Steli, Lazi maliti me Sharki, Mëra maliti me Steli, Belje Isena me Ljelin, Edhe në valjen aliti, Gjina dhe Zifteli. Pace e pish, dhe të të recept dofte, Shalva që të mërë dhe zime për. O, gjithë në kjoqi!